në momentin që u pezullua pezullimi. Dhe ai tha 50. I kishte bërë vetëm Belinda Balluku. Domethënë nga 12 dhjetori deri më sot 50 drafte. Fape. Do i ka çuar në kuvend. Tjetër, a ka të drejtë tha zëvendës ministri të bëjë të njëjtën gjë kur ministri është e pezulluar? Jo tha. Ndërkohë që ligji është ndryshe. Se si është ligji? Po ligji është ligji numër 9000. Po, i cili parashikon dhe zëvendësimi, zëvendësi që ushtron. Po jo, a ka të drejtë të paraqesë kuvend draft ligjesh? Ne jemi në qeverisë. Kemi parasysh zëvendës ministri pyetje, a merr pjesë në mbledhjet e qeverisë kur është ministri? Po merr. Kjo dihet. Jo, kjo dihet. Jo, më thënë gjë ka drejtë pasaj për draft ligje. Tani, ne kemi të bëjmë një këshill ministrash. Po? Këshill. Pra ka është një këshill i cili nuk është vetëm ministri propozues, atë votat merren. Duhet kemi parasysh me ligjin e këshillit të ministrave. Po? Kemi vendime qarkulluese që merren në firma, domethënë merren firma që janë vendime të shpejta, që ka akte ose veprime procedurale të shpejta, ke dhe vendimet që merren në këshillin e ministrave. Pra merren me vota, mblidhet këshilli formalisht, ka atë quorumin e dur dhe ngren çdo person. Tani të kërkoj ndjesë sepse në këto momente kryeministri Rama ka thënë në parlament që nuk shkova në Davos se zgjodha ftesën e Ivanka Trump i mora lej presidentit Shqipëris. Mirela, e fortë është kjo. Qa lojtari është Edi Rama. Është i paparashikueshëm. Këtë merit nëse ai poshtë Mirela, ti e ke armike, ti nuk e do fare, ti e urren, por këtë jepja sa është kryeministri i Shqipërisë. Atëherë edhe këtu mund të shohët një përfaqësues, një zëvendësues. Se kush do ta zëvendësoj? Do të thonë ti thua, mirë Rama s'vajti vetë, po pse s'çoj kë? Belinda Ballukun? Kush është shkoi pra? Po Belinda Ballukun pra. Jo, ideja. O sa e bukur kjo, do të thonë ti po thuaj që mirë Rama nuk iku, ti duhet vite Belinda Balluku. Jo, unë s'po them të pra, kush është zëvendësuesi? Kush do shkoj? Belinda Balluku, po jo zëvendëse. Nuk e di të shohim. Po jo s'vajti, s'ka vajtur. Po më patë shohim. Po bëhet takimi. Bile Vjosa Osmani atje, do të thonë me presidentin Trump. Si do vente atje ku e kishte më të këndshme takimin me Ivankën? Edhe bisedojnë çështje biznesi, është më me interes. Atëherë drejt për drejt, po t'ishe ti në vendin e Edi Ramës, do shkoje me Ivankën apo me Donaldin, me presidentin Trump? Me Ivankën, është me ëmbël Ivanka. Po t'ishe ti kryeministri, këtu mos do shkoja, domethënë me grupin, se nuk është Ivanka vetëm, ka dhe persona të tjerë, domethënë nuk është. Mirë, për hir të interesit publik do shkoja me Ivankën. Se jeni nga ju me presidentin Trump, a jeni vetë dhe ju apo jo? Sepse nuk do shkojë me presidentin Trump. Interesi i vendit ton, pra investimet strategjike, që investime të cilat po të kemi parasysh edhe zvërnec. Janë strategjike, se ne shkojmë edhe në Turqi. Pra kush i ka bërë resortet pa e paragjykuar se nga kanë ardhur. Domethënë rusët ke qejf ti shohësh. Shko në Golem, për shembull, unë si vin personalisht në vitet 90, po të keni parasysh plazhin e Golemit me pisha, shko sot. Pra është shkatruar. Jo, erdhi një investitor amerikan ta dish këtë, në vitin 2005. Jo, dhe pata fatin unë ta takoj dhe ta intervistoj. E kemi për zonë me shjelma. Po jo, be di çfarë tha? Ora ku është deti tha? S'ka det. Shikoj detu këtu tha. Se ti pishat u zvëzuar me betonë. Po deti tha. Dhe do shifsha investimin, dhe do shifsha zhvillim. Pra, çfarë bëhet diçka e bukur. Të mos bëhet Shqipëria këtë diçkan e bukur. Njerëz të thjesht nuk e gëzojnë. Sa unë do shkoja edhe me Ivankën edhe me presidentin Trump. Përfitim ekonomik unë nuk shoh. Unë kam thënë. Të kjo e zvënecit dhe Sazani, çfarë përfitimi ekonomik? Ato duhen disa vila dykaçe. Ja, filloi armike e Edi Ramës. Duhen disa vila dykaçe që do vënë vetëm njerëz të pasur. Po çfarë se? Po s'ka për njerëz të thjeshtë. Po kështu po paguajnë ato, a do ketë ardhura në shtetet shqiptare? Ti ai të bëri evazion, më fal, të bëri amnisti bizneseve VIP që i falin gjitha detyrimet. Mos funksionimin e shtetit neve nuk mund ta justifikojmë që të themi, shiko, do bëhet ky objekt dhe nuk do paguhen taksa. Neve duhet të kemi shtet siç është në Turqi. Nga duhet mësojmë. Nga tjerët, nga greku duhet mësojmë. Pra duhen investime që t'jenë të kontrolluara. Okej, këto investime i gëzojnë shqiptarët? I gëzojnë nëpërmjet tash në marrjen e tardhave. O Mirela, po është investim amerikan, o Mirela, po ka dhurat më të mëdha Mirela. Pa ishte magneti më i madh për turizmin shqiptar. Çfarë thua? Që vin familja më e pasur e Amerikës, një nga familjet më të pasura të Amerikës. Po do të tyre më nuk është për shqiptarët. Po ne nuk fitojmë fare. Çfarë fitojmë? Ne vetëm emrin. Ne fitojmë vetëm kaq. Një investim
Por emrin e Shqipërisë, Jo, një investitor. Shqipëria i ka ardhur O Mirela, një investitor amerikan investon në Shqipëri. Investon në Shqipëri. O Mirela, a do paguaj parat ai që do vinë aty? Po ajo është garanci njëherë tjetër, po garanci. Unë kam bine se ato para nuk nxjerr Ivanka lek nga xhepi se sa do i nxjerrin arabët. Unë kështu e mendoj që ato vila aty që kanë kundërshtuar arabët. Mendimi jonë investimi amerikan, sepse nuk është thjesht Ivanka, pavarësisht se mund të jetë bie presidenti Trump, nesër mund të shoj presidentit, vi një president tjetër. Kemi një investim amerikan. Po të kesh parasysh, ajo është shtesë amerikane, të cilët po investojnë në territorin e Republikës së Shqipërisë, është investim serioz. Është diçka e bukur, ne nuk kemi mas një lloj vendi të lloj. Ju kërkoj ndjesja ta ndjekim këtë fjalën e Ramës në këtë moment? Po, ju lutem Bigjia. Nuk jam atje se mezi prisnin që unë të më shikonit atje. Në fakt unë duhet bëja një zgjedhje midis ti përgjigjesha ftesës së babait apo të mikprisja vajzën këtu në Shqipëri. Edhe zgjodha vajzën. Dhe natyrisht që vajzën e zgjodha me lejen e babait. Kjo ishte midis babait edhe vajzës, zgjodha vajzën, po me lejen e babait. Me një gur ka vrarë dy zoq. Domethënë me lejen e babait ai ka mbajtur marrëdhënie të mira dhe me Donald Trump, edhe vajzën e ka kënaqur, i ka thënë urdhërosh, shikoj, vendi jonë është një vend perl, ti mund të financosh e mund të investosh. Domethënë unë në këtë rast po të isha në vend të Ramës, të njëjtën gjë do bëja. Do zgjidhja Ivankën. Ivank, po ti? Unë e thash. Jo, komenti tani që komenti, pra, domethënë unë kam zgjedhur, domethënë këtë e mendova me lejen aty, zgjodha trim me. Po pra. Po çfarë do rrit? Do diskutohet një çështje e rëndësishme, që është një çështje për mendimin tim. Po, thjesht një bisedë për Sazanit është për mu strategjik për vendin, është në pozicionin që ka, për pozicionin që ka, mos harojmë në dikur para viteve 90 në ishull nuk hyje dot, hyje me leje nga lart, me leje ushtarake, nuk futesh e dot, aq më tepër. Po, edhe në Butrin, që sot Butrin e vizitojnë të gjithë, nuk hyje dot. Unë e kam patur vjerin tim e kam patur ushtarak në jug të vendit, edhe dia shumë që në Butrin nuk futesh e dot. Duke pasur parasysh ndryshimet e fundit gjeostrategjike dhe ndryshimet e fundit që kanë ndodhur mbas luftës në Ukrainë, mendoj që është një investim shumë i domosdoshëm në këto. Mbetet për tu parë. Personalisht. Mbetet për tu parë. Me ndryshimet e reja ndërkombëtare që po bëjnë, me krijimin e organeve të reja, duhet kemi parasysh dhe për mua thash diçka. Unë jam për atë, të vinë investitorë nga çdo vend i botës për të bërë një diçka që të jetë diçka e bukur. Të mos shkatërrohet vendi jonë. Çfarë domethënie ka investimi në Zvërnec edhe në ishullin e Sazanit për ekonominë shqiptare, jo në aspektin e përfitimit, po themi monetar, sepse atë ne nuk e dimë se bëjmë dot, por në aspektin e imazhit të Shqipërisë dhe për turizmin shqiptar. Këtë do ta them me një fjalë popullore. Po ha. Shef rrushën dhe piqet. Mund të vinë tjerë që ta bëjnë. Pse të mos bëhet zonë elitare, të jetë komplet zona? Pra pse të mos bëhet zonë elitare, duke parë edhe zonën Divjakës që po degradon. Pra duhet bërë një studim që të ruajmë dhe vendin tonë. Ke Divjakën, ke Pishporon. Duhet t'i ruajmë të zonë. Janë pyje të thella dhe duhet t'i ruajmë të mos pse po e marr Golemi, se ka ngel në menje kuptimin. Sepse jam larë në vitin 91 kam qenë i vorë, po për not lëvizja dhe 92-93 ka qenë një mrekulli. Pra dhe deti, pastër, një pish, domethënë edhe frymara tjetër. E kemi shkatruar vendin tonë. Tani ne duhet të bëjmë diçka të bukur që edhe kurdo që të vit lesh i mbres nga Shqipëria. Pra ne duhet i lëmë, pra duhet të ofrojmë turizmin elitar, vendet të caktuara, që janë, sepse edhe sot sa e ke shkuar në Sazanti për shembull, që ti je lart. Asnjëherë. Atëherë nuk kam shkuar asnjëherë. Edhe unë s'kam shkuar asnjëherë. Por aman, në Greqi. Edhe unë s'kam shkuar asnjëherë. Aman, në Greqi kam qenë disa herë në Mikonos. Po sepse janë investime pra. Është ishull që aty vjen, domethënë kam qenë në Mikonos atëherë kur nuk e dini shqiptarë se kush. Unë kam qenë në 94-95 kam qenë në Mikonos. Po duhet investime që shkon se nuk mund të rish në çadër të haj gjarpri. Apo, duhet një investim. Unë ka shku njerë në mendje se unë jam mirë me notin, thash ta bëj nga Kepi Gjuzës, ti i në Sazan. Po tash ishte distancë largë. Te Ngushtica? Të dalësh te Kepi Gjuzës me not, të ndjekë një skap, po thash. Te Ngushtica, nga Karaburuni? Po, nga Karaburuni, Kepi Gjuzës të dalësh. Sa është? Mos nga bëjt është diçka për 4 ca milje. Do dhe nga 4 kilometra? Milja është 1 do tjetë një 6. Atire, unë të bëj një pyetje. A do jetë Sazani dhe Zvërneci
në rangun e Mykonos që të vende dhe njerëz të thjeshtë aty. Po ta për të bëjmë më Mirela. Po për të bëjmë. Apo do ketë një tra të madh siç është tek në pjesë e manastirit ku janë bërë ato resorte që vën traun atje dhe s'ka shanse të hyjë njëri tjetër nëse ti nuk e ke buxhetin e xhepit mbi një kufi që e mendojnë ata që duhet ta kesh. Tani edhe sot këta njerëz me buxhetulët nuk shkojnë dot aty. Sepse duhet shkosh me skaf, do pagush varkën, do gjesh vendin. Pra, duhet në disa zona elitare. Jo gjithë zonat, jo si shkanot. Unë jam kundra çadrave. Unë jam njëri anti-çadër, që vetë çadër dhe shazonet pagush 20.000 lekë, 30.000 lekë. Unë me ju jam, po Shqipëria është aq e vogël sa për ta bërë që Shqipërinë zonë elitare. Për ta njerëzit e thjesht ku do bëjnë, ku do ta shijojnë. Unë mendoj një investim amerikan. Pas Azani mund të vijë Karaburuni, mund të vijë Kakomea. Mos harron janë zona që sot ti e ke bokuar sot. A është e bokuar sot? Unë e di që vetë